Ky është ditari orës 9 në A2 CNN dhe pas pak do të ndiqni. Babi im kush? Babi? Ku është babi? Familjarët e shqiptarëve të izoluar në kampin Al-Hol në Siri kërkojnë kthimin e të afërmve të tyre nga kampet e Sirisë. Shumë prej tyre në Shqipëri dhe Maqedoninë e Veriut kontaktuan me A2 CNN me njëherë pas dëshmive nga kampi Al-Hol. Ilir Meta dekreton Marsida Xhaferllarin si anëtaren e dytë të gjykatës kushtetuese. Vendimi i kreut të shtetit u mor pasi kishin kaluar afatet që e shpallnin automatikisht Arta Vorpsin në këtë post. Albin Kurti replikon me Edi Ramën për takimet me Vučić dhe Zaev për mini Schengenin ballkanik. Lideri i vetëvendosjes tha se kryeministri shqiptar duhet të kishte pritur krijimin e qeverisë së Kosovës dhe të niste takimet me Kroacinë dhe Bullgarinë. Zonja dhe zotëri, mirëmëngjes, mirë se po takohemi edhe sot në këtë transmetim të drejt për drejt me Ditarin orës 9 në ekranin e A2 CNN. Hapësira në vijim edhe sot si çdo ditë tjetër ju sjell të rejat dhe informacionet e fundit në kohë reale nga vendi, rajoni e bota si këto në vijim. Historike në Shtetet e Bashkuara, Kongresi mbajti dëgjesa publike në hetimin për shkarkimin e presidentit Trump. Dy dëshmitarët e parë u përqendruan në telefonatën Trump-Zelenski, ndërsa përmendën edhe fushatën denigruese të drejtuar nga avokati i presidentit amerikan. Të nderuar shikues, me zhvillimet predominante të agjendës mediatike të orëve të fundit e nisim edhe këtë hapësirë të parë për sot. Pasi solli dëshmitë dhe thirrjet për kthim në dhe të fëmijëve, por edhe grave nga kampi i Sirisë në Al-Hol, A2 CNN u fokusua mbrëm tek lidhjet njerëzore, të cilat nuk këputen edhe pse Siria është larg. U konsiderua si nata e shpresës pasi familjarët nga Gosivari në Maqedoninë e Veriut, Tirana apo Librazhdi identifikuan të afërmit e tyre në reportazhin nga kampi të reporterit Jul Kasapi dhe operatorit Endrit Myftari. Lutje me slotëve dhe mesazheve të forta ju drejtuan ndaj qeverisë. Do ndalemi fillimisht në Gosivar. Ornela Joti ishte tek familja e 10 vjeçarit që intervistuam në kamp. Emri i tij është Osama dhe ai është djali i Bekim Fidanit. Ndjekim historiku në familje. Kush të solli? Babi im kush? Babi? Ku është babi? Nuk e di. Osama Fidani është 10 vjeçari shqiptar që ndodhet në kampin fam keq të Al-Holit në Siri. Ai është shqiptar nga Gostivari. 6 vjet më parë, në moshën 4 vjeçare, u largua me të ati në Siri. Por Osama nuk është i vetmi nga familja e tij në kamp. Ai ndodhet me 2 vëllezrit, Fidani 14 vjeç, Advanin 8 vjeç dhe motrën që ka lindur në Siri, Rejanin 4 vjeç, ndërsa një ditë më parë, nëna e tyre nga kampi kërkoi ndihmë për t'u kthyer. Me na marë se këto kushtet i shifin vetë në për televizore, çfarë inqizojnë e çfarë nuk inqizojnë. Si të mundve me na marë, se srijet të dimri të shftat. Ndërsa kryefamiljari Bekim Fidani ka humbur çdo kontakt me familjen në kamp dhe të afërmit në Gostivar. Shtëpia e Bekim Fidanit ndodhet në qendër të Gostivarit, por prej 6 vjetësh, nga largimi i tij dhe familjes, ajo qëndron e mbyllur. Vëllai i Bekimit na çon në shtëpinë e tij. Nuk ka më zëra fëmijësh, por trishtim e boshllëk të madh. Kjo është shtëpia? Kjo është shtëpia. Intervista e Osamës nga kampi i ka tronditur jo pak. E njohët? E njohëm, po. Kishë ndryshuar? Po, kishë ndryshuar, ishte rritë. Normal, kur i kam prej këto ishin shumë të vegjel. Po, ishte rritë, ishte boj matë. E patet vështirë për ta dalluar, sepse siç e tha dhe ju ishte 3 vjeç kur iku dhe tashmë është një fëmijë 10 vjeçar. E patët vështirë apo me njëre njohët nga komunikimi, tiparet? Nga tiparet,
domethënë kanë ndryshuar, ndër si arritë, kanë ndryshuar shumë pak. Ndër çështu si e mbaj mend, veç që është rritë. Habib, si u ndjet kur pat niprit dhe veçanërisht Osamën i cili fliste përmes A2-sienen nga kampi i alkoolit? Nga një anë, unë ndjem shumë mirë, faktikisht se gazetarët tuaj kishin marrë guximin që t'hyjnë në atë kamp, që të kontaktojnë ndë shqiptarët, po fati dul që ndodhi familja nipnit e mi aty, në atë kamp, dhe nga ana tjetër, si pam incizimet sent, u prekëm në aspekt kushteve sent, si jetojnë ata që Kjo është dhoma e Osamës dhe 2 vëllezërve të tij në shtëpinë e tyre në Gostivar. Xhaxha i tyre ruan me fanatizëm të gjitha lodrat që fëmijët mbanin në dhomën e tyre. Kasketa, makinat dhe lodrat të tjera vijojnë të qëndrojnë në dhomën e Osamës, që nga dita kur ai dhe vëllezrit e tij u larguan në Siri. Vini shpesh të shikoni? Gjatë çdo ditë. Gjatë çdo ditë. Ke mall për ta? Shumë. Shumë na ka marrë malli. Na ka marrë malli, nuk përshkruhet. Nuk kam fjalë për ta përshkruajtur mallin e nipnive. Ndërkohë keni edhe një bes, Po. e cila ka lindur në Siri. Po. Ajo quhet Rejhana, është 4 vjeç, ajo ka lindur atje. Me po pres me padurime dhe atë të takoj. Xhaxhai dhe vëllai i Bekimit lutet për kthimin e fëmijëve pranë shtëpisë. Nga shteti kërkojmë që na kthejnë fëmijët në vendin e vet. Lus qeverinë e Maqedonisë, po ashtu edhe Shqipërisë e Kosovës që bëjnë që t'i kthejnë fëmijët në shtëpitë e tyre, në vendin e tyre. Që të vazhdojnë jetën normal si fëmijët e mi, që shkojnë në shkollë. Por një mesazh e ka edhe për të vllain që mendohet se mbahet në burg nga kurdët. Habib, nëse vllai juaj Bekimi ju dëgjon, çfarë do t'i thoshit? Të kisha thënë që të kthehet se ka dikush që e pret. Qatë e kisha thënë. Ktheu vlla se ka kush të pret. Ndërkohë, ne do të vjojmë të mbetemi edhe për pak minuta në Maqedoninë e Veriut. Pas vitit 2013 nuk ka qenë as pak i papërfillshëm numri i shqiptarëve nga të gjitha trevat shqipfolëse, të cilët morën pjesë dhe u rekrutuan në zonat e luftës në Siri dhe Irak si pjesë e Shtetit Islamik, atje ku vatrat e ndezura të luftës dhe rekrutimet kishin kapur sulmin. Nuk ka bërë përjashtim as Maqedonia e Veriut aso kohë njëjë si Maqedoni, ku zyrtarisht shifrat e autoriteteve rezultojnë të jenë 156 persona, nga të cilët 20 viktimat regjistruar deri më sot. Por to janë vetëm shifrat formale, ato të zyrtarizuar dhe të cilat ka arritur që shteti Maqedonas t'i kanalizoj. Besohet se ka më shumë se kaq. Dhe një dëshmi për këtë e solli edhe reporteri ynë, Jul Kasapi, i cili në kampin famkeq të alkoolit takoi edhe disa njerëz, jo vetëm nga Gostivari, por edhe zona të tjera të Maqedonisë, të cilët me sa duket fshihen në disa prej cepave të kampit, dhe një fëmijë dha shumë mesazhe, duke e bërë që dhe familja ta identifikonte përmes ekranit të A2-sienen. Por është i vetëm ai, a ka gra fëmijë të tjerë të cilët mbeten në këto kampe?
Me sa duket, autoritetet nuk kanë treguar interesim të jashtëzakonshëm ashtu siç duhet vepronin, edhe pse Maqedonia e Veriut ka një listë speciale i cili e quan krim atë të cilën i bashkohet dhe është rekrutuar për Shtetin Islamik, ka shërbyer atje dhe sot besohet se po kryej një mision, ndonse disa prej tyre janë të arrestuar dhe më shumë se 20 mund të jenë viktima. Në këto momente do të kemi një komunikim të drejtë për drejtë me Xhelal Nezirin, drejtori i Qendrës për Gazetari Investigative në Shkup në Maqedoninë e Veriut, i cili na jep një tablo më të qartë dhe një pasqyrë që vjen nga ande, me statistika zyrtare dhe jo vetëm me atë që mbizotron në opinionin në Maqedoni. Zoti Neziri, mirë se erdhët dhe faleminderit që jeni me ne sot. Mirë se u gjetëm. Kemi takuar një fëmijë të vogël në një prej kampeve më famkeqe të Sirisë, ka qenë pikërisht ekipi A2CNN që besoj ju e keni ndjekur. Besojmë se atësia e tij është Bekim Fidani. Nuk e dim nëse ju keni informacione më të sakta në qoftë se ky fëmijë është pikërisht i kësaj familje dhe në qoftë se ka të tjerë përveç tij për cilët ne sot mund të flasim. Në bazë të shifrave zyrtare nga autoritetet e Maqedonisë së Veriut, gjithsej në Siri kanë ikur 150 persona, nga të cilët 80 janë kthyer tani më në vend. Prej tyre 17 janë të arrestuar, tjerët janë nën monitorim dhe janë të lirë. Ndërkohë që nga të ikurit në Siri ka 15 fëmijë, do të nga Maqedonia që kanë ikur, Maqedonia e Veriut që kanë ikur në Siri. Mirë, po ky numër thuhet të jetë dyfysh më i madh shkaku se një pjesë e fëmijëve janë që u takojnë familjeve nga Maqedonia, janë të lindur atje. Pra, për llogaritet që numri i fëmijëve që janë nga Maqedonia e Veriut në kampet e Sirisë, por edhe të Irakut, arrin deri në 30. 33 persona janë vrarë gjatë qëndrimit të tyre në Siri dhe Irak, gjatë rreshtimit të tyre për krah organizatave të ndryshme terroriste e kështu me radhë. Kështu që Maqedonia vërtet ka një problem të madh me këtë çështje, pasi ka një reagim të madh kundër që të njëjtë të kthehen në vend për shkak të frikës se mund shkaktohen sulme të reja ose radikalizime të reja. Radikalizimi në Maqedoni është një problem që është debatuar gjerë dhe është paralajmëruar dhe janë paralajmëruar edhe sulme të ndryshme nga struktura, kështu që ka një atmosferë kundër kthimit të tyre. Megjithatë, ajo që shteti i Maqedonisë së Veriut është i detyruar në formë të bëjë, është të riaktësojë fëmijët dhe gratë së paku, për shkak se ato mund të llogariten edhe si viktima të vendimeve të tjerëve. Pra, nuk, në pjesa më e madhe e tyre nuk kanë shkuar me vullnet, me dëshirë, por janë detyruar që të shkojnë për krye familjarëve. Kështu që ka edhe raste tjera që kanë kërkuar të riaktësohen, është rasti edhe i një vajze të re maqedonase, pra të etnisë maqedonase, e cila është konvertuar në 2015 në fenë islam dhe bashkë me partnerin e saj kanë ikur në Siri me vajzën 12 vjeçare dhe tani familja e saj maqedonase nga Strumica e kërkon që të kthehet mbrapa, edhe ajo është më duket në kampin Al-Hol në veri të Sirisë. Kështu që është një problem i cili është një barë e rëndë për Maqedoninë e Veriut, duke marrë parasysh situatën fragjile që mbizotron në shtet kur bëhet fjalë për aspektin e sigurisë. Zoti Neziri, riaktësimi dhe reabilitimi i tyre është një mision i padiskutueshëm i shtetit maqedonas, atit Maqedonisë së Veriut dhe jo vetëm i të gjitha shteteve në trevat shqipfolse, të cilët me sa duket në raport me numrin e popullsisë ka një hologram shumë të lartë të numrit të të rekrutuarve. Megjithatë, deri më sot, nga kulmi i kësaj fushate në vitin 2013, kur sot jemi në 2019, çfarë ka bërë Maqedonia e Veriut për këta të rikthyer, për riabilitimin e tyre dhe për pjesën e mbetur që me sa duket nuk është e pakonsiderueshme atje? Në Maqedoni të Veriut ka një trup qeveritar që punon në deradikalizimin e personave të cilët janë të indoktrinuar me ideologji të dhunshme. Ky trup, saqë unë e di, ka edhe bashkëpunim me Bashkësinë Islame të Maqedonisë dhe me organizata tjera jo qeveritare, ekspertë ndryshëm, që merren në këtë fushë me qëllim që
rajone apo hotspotet caktuara që paraqesin burim të radikalizimit, të punohet me këto me qëllim që t'i kthehen jetës normale dhe të braktisin ideologjitë që sjellin dhunë. Nuk është bërë ajo që duhet bërë. Ka mund të bëhet edhe më shumë në kuptimin e prevenimit apo të parandalimit të kësaj dukurie. Mirë po jemi dëshmitar që shteti edhe nuk ka marrë me aq seriozitet këtë problem kur bëhet fjalë për rekrutimin, po edhe ikjen e njerëzve, familjeve, të rive, drejtim të Sirisë dhe bashkangjitjes së organizatave të ndryshme atje. Mirë po tani ajo kthehet si një problem. Pra ne kishim riaktësimin e 17 personave, të cilët kishin marrë pjesë drejt për drejt në luftimet në Siri. Riaktësimin në fakt ato ju nështrua ligjit në fuqi që ndalon pjesëmarrjen në konfliktet huaja, ndalon pjesëmarrjen dhe dënon pra këtë pjesëmarrje. Të njëjtët janë dënuar me sa e di unë me së paku 5 vite burg për secilin. Kështu që do të jetë një problem i madh që Maqedonia të zgjidhë këtë çështje, shkaku i kapaciteteve të dobta institucionale që ka. Duket se në vitin 2018 ju në bazë të legjislacionit të ndryshuar në 2014 që pjesëmarrje në luftrat në Siri dhe Irak i quani krime dhe precedent penal, keni arrestuar 8 persona që riadhesoheshin nga Iraku dhe Siria, të cilët gjithashtu ishin në kërkim ndërkombëtar. A ka psuar rritje ky numër dhe është kjo një pengesë tjetër për të riadhesuar ata? Është pengesë shkaku i mënyrës ose ambientit që është krijuar këtu, pasi i riaddësimi e atyre 8-ve, por edhe të tjerëve që është bërë, u bërë në një farë forme në mënyrë të heshtu, në mënyrë sekrete që të mos nxjisë debatet pa nevojshme në opinion. Ky është problemi kryesor që në një farë forme pamundson riaddësimin e tyre. Pastaj është edhe çështja e ligjit i cili parasheh burg me së paku 5 vite pra heqje lirie për personat të cilët kanë marrë pjesë në konflikte luftrat huaja. Edhe kjo në farë forme pamundson që ata të cilët gjenden nëpër kampe të Sirisë dhe Irakut e që kanë marrë pjesë në luftra të vendosin që të kthehen në vend, pasi do t'i nënshtrohen arrestimit të menjëhershëm dhe nxjerrjes para drejtësisë. Ka edhe raste tjera që janë kthyer, pra është numër zyrtar që ne e kemi marrë nga Ministria e Punëve të Brendshme, pra nga policia, e që thotë se është 80 numri të kthyrëve nga Siria. Megjithatë, me siguri për të tjerët është konsideruar se nuk paraqesin rrezik dhe në fakt janë penduar për ata dhe janë kthyer. Mirë po, është vërtet problem që për institucionet shtetërore të shtetit që nuk është me siguri të qëndrueshme, të pranojë njerëz të cilët kanë marrë pjesë në luftrat të huaja dhe kanë qëndruar deri në fund. Pra, i kanë qëndruar në një farë forme kësaj ideologjie deri në fund. Kështu që ka shumë rezerva si në opinion ashtu edhe të institucionet e shtetit të cilët janë pasiv në këtë drejtim. Ajo që unë mendoj se duhet bërë është që çdo shtet i Maqedonisë së Veriut që gjenden në kampet në Irak dhe në Siri, që ka marrë pjesë në ato lufta, duhet të rikthehen në vend dhe këtu të nështrohen ligjeve në fuqi. Megjithatë, prioritet duhet të vënë mbi fëmijët të cilët në fakt janë viktima të këtyre aventurave të ndryshme që kanë ndërmarrë prindërit e tyre. Nuk duhet të lënë fëmijët nuk duhet të mbeshet fëmijëve paj që kanë marrë, që prindërit e tyre kanë marrë vendime të gabuara. Me rikthtimin e tyre me siguri se do të duhet një strategji e qartë, më efektive që të njëjtit të binden që të lëshojnë atë ideologji që përndun dhe të kthehen në jetës normale.
Një strategji që me sa duket është e munguar. Zotin Eziri, megjithatë, kur flas për nivele rrezikshmërie, për riadesime dhe për rehabilitim, kam parasysh se disa prej eksponentëve, të cilët vinin nga Maqedonia e Veriut dhe sot ose kahmot që në 2013 kanë shërbyer në frontin e luftës në zonat më të nxehta në Siri dhe Irak, dhe këtu përmend edhe Lavdrim Muhaxherin dhe besohet se pikërisht jati i fëmisë së vogël Bekim Fidani ka qenë krau i djathtë i atij që njihej si Luani shqiptari i luftrave në Siri. Prandaj flasim për një eksponent të një kategorie tjetër. A di më shumë detaje për këta njerëz? Unë me aq sa kam informacion, pra jati i Osamës është bashkangjitur, ka qenë ndër të parë që është bashkangjitur në luftrat në Siri. Madje dhe ka arritur shumë lart në hierarkinë e vet të ashtu quajturit shtet islam që përfshinte një pjesë të madhe të Sirisë, të Veriun e Irakut. Ka qenë ndër strukturat më të larta udhëheqëse të vetë kësaj strukture. Së fundmi ka qenë i mbajtur në një kamp, në arrest në një kamp në veri të Irakut, por në fillim të tetorit gjatë ofenzivës ushtrisë turke, në fakt në veri të Sirisë, por jo në kampin Al-Hol, gjatë sulmeve të ushtrisë turke, kanë shfrytzuar rastin dhe 25 pjesëtar të ISIS-it kanë arritur të arratisen. Dhe kështu që në bazë të informatave të deri tashme, ai bashkë me 5 pjesëtar tjerë shqiptar, një nga Maqedonia dhe nga Shkupi, më konkretisht, dhe 3 të tjerë nga Kosova, dhe janë në arati diku midis kufirit midis Sirisë dhe Turqisë, dhe nuk dihet ende për fatin e tyre. Pra, do të jetë një sfidë e madhe sigurisë që si për Maqedoninë e Veriut, ashtu edhe për Kosovën, por edhe për Shqipërinë që njerëz të cilët kanë qenë në strukturat larta të organizatës ISIS të riadësohen dhe në farë forme të deradikalizohen. Me siguri se do të jetë vendimi i organeve dhe institucioneve përkatëse shtetërore se çfarë duhet të bërë dhe si duhet vepruar me këta persona. Megjithatë, do ta përsërisë edhe një herë, mendoj se edhe në të gjitha vendet tjera, po veçanërisht në Maqedoninë e Veriut, po edhe në Kosovë, opinioni është kryesisht kundër kthimit të tyre nga Siria. Sidomos për njerëzve që kanë marrë pjesë në mënyrë të drejtë në luftën e atjeshme. Zotin Eziri, shpresojmë që thirrja e cila vjen nga ekrani A2 CNN në fakt me zërin e fëmijëve dhe nënave nga ky kamp i rrezikshëm të shërbejë edhe Maqedonisë së Veriut. Unë ju falenderoj për këtë pasqyrim të saktë që na sollët nga andej. Faleminderit edhe ju. Në kampin Al-Hol janë edhe Eva e Ndriti së bashku me gjyshën e tyre Mentie Dumanin. Java nuk më gjen në Shqipëri, thot daja i tyre, i cili do të bëjë gjithçka që t'i sjellë fëmijët pranë motrës. Me të bisedoi Mariglen Mulla. Ja, kjo këtu. Kjo është si çfarë përjeton në momentin që sheh mes? Emocion, dhimbje, ziçat. Gjetan Dregjoni arrin të shquajë Evën, mbesën e tij, e cila ndodhet në kampin Al-Hol. Reportazhi i A2 CNN solli në redaksi dajën e Evës, 14 vjeçe, dhe të Endrit, 11 vjeç. Ata u dërguan në Siri nga babai i tyre Shkërzeni, i cili luftonte për shtetin islamik ISIS. Kishim një sebeb familjar, një fejes familje, ku nati burri motrës Shkëllzeni kërkoj që të marri fëmijët tiki dhe në Malzi, mbaru ma të sebebin familjar, u këthym, s'po ndjeja e saj as fëmijët ku janë. Revokuam prokurën që kishte dhënë motra për dalë në Malzi, që aty u shpallën fëmijët në kërkim nga Interpoli. Gjyshja e tyre Mentie Dumani, e cila ju bashkua Shkërzenit dhe nipit dhe mbesës në Siri, u intervistua këto ditë nga gazetari Julian Kasapi. Këto jemi shqiptar, turkimi.
Ndërsa Eva i konfirmon Dajës prezencën e ekipit tonë në kamp. Para se në kohën që ka qenë ekipi atje, mu e pe vetë mesazhin që më kishte njoftuar vajza që kanë ardhur gazetarë shqiptar këtu. Dashuria për nipin dhe mbesën nuk njeh kufi. O, s'i ndaj dot ato. Nuk bëhet fjalë, nuk i ndaj dot ato. Nuk ka ditë që kaloj pa çaj erën. Ka 6 vjet. Unë, po motra, që e ka 2 minutë. Në çdo frymëmarrje të saj është e brengosur, e lënduar nga rrëmbimi i fëmijëve, më them. I rrëmbeu jati ndoshta. Shteti, nga ne shteti ka gjithë asetet e veta, gjithë mundësitë e veta, kur i pati i televizion, me i gazetar, me një kameraman, shkoj hyn te çadra dhe kontakton shqiptarët dhe mos ketë shteti fuqitë e veta për të hinë kontakt, kur të bën thirrje përfaqësia e Kurdistanit atje në kamp që hajde vlla dhe biu mbrapa njerëzve tuaj. Që nëse qeveria me përfaqësi të Ministrisë Jashtme mund të vjetë marrë deri 100 veta, ku shqiptarë nuk ishin më shumë se 100. Ai do të sakrifikonte gjithçka për ta. Ç'a do t'jap. Edhe jetën time ç'a do t'jap. Unë do ikore. Unë nuk më kap java tjetër në Shqipëri. Mas arritjes së futjes televizionit tuaj në kamp, ku rrezikot ju? Pse mos rrezikoj unë daja? Jam i vendosur dhe kam aplikuar për vizë. Kjo është gjëja që ma lehtëson lëvizjen, që mos bëj rrugë pa ditura duke pasi rrugë shruar nga ju, nga televizioni juaj. Xhetani nuk beson se nipi dhe mbesa janë radikalizuar. Kushtet i kimi të mira. Po absolutisht që ndihet në impresion. Ajo ka qenë në zonë kufitare dhe din se çfarë është dhuna shtetërore. Mund të thojë në kohën e Enver Hoxhës se jam keq dhe jam krejt i sigurt që ato i rehabilitoj si fëmijët e mi. Ato nuk po them që janë radikalizuar, se unë kam komunikuar me to dhe shoh gjuhën e tyre, se si flasin. Dhe nuk ka bë vend radikalizmi, atë ka bë terrori vend. Ai shton se Afrim Berisha arriti të kontaktonte me djalin e tij Alvinin nëpërmjet mbesës së tij, Evës. Se ishte mbesa ajo që gjeti Alvinin. Që e informoi tjatin nëpërmjet meje që ai është gjallë. Ato janë përpjekje. Në fund mesazhi për shtetin. Gatshëm, po rezultat s'kemi. Ne po kërkojmë rezultatin si të Alvinit. Ishte pikrisht dhe gazetari juaj që e përgëzoi nëpërmjet sa interviste për guximin. Që arriti të kontaktoj, po në kohën e largimit tha po i lëmë shqiptarët në zonën më të rrezikshme. Duhen marrë ato fëmijë. Bile misioni i shtetit shqiptar është që të shkojë t'ju blej pafajësinë aty në fëmijëve. Ndërsa Armand Bajrami na sjell thirrjen e Elvirës nga Tirana, kur para 2 netësh A2CNN transmetonte reportazhin me fëmijët dhe gratë brenda kampit Al-Hol, ajo identifikoi motrën në kamp, por ajo nuk është vetëm atje. Gëzim dhe dhimbje e një apel i fortë për qeverinë. Shqiptar! Kam ardhur nga Shqipëria. E kam pa të video me 100 herë. Ai i thërriste dhe u bën me sa pashke video 3 orë, dhe kur i ka qenë nuk kishte gëzim më të madh për ne familjarët. Elvirës i dhemb shpirti. Mbrëmjen e së martës, nga shtëpia e saj në Tiranë, ajo shquajti motrën në reportazhin e A2CNN brenda kampit Al-Hol në Siri. Elvira, kush është vajza që sapo na tregove? Është motra ime. Si ka shkuar ajo në Siri? Me familjen. Sa vetë janë nga familja jote në Siri? 6. Kur kanë shkuar? Në vitin 2015, më thënë bëjnë 6 vjetë tani. Do shta nuk jam e saktë, më thënë për nga që kam përjetuar shumë strese. I ka ftuar dikush atje, ka qenë dëshira atyre të largohen, janë mashtruar? Në fillim ka ikur vllai, pastaj familja ime prindërit do më thënë në mosh tani, por që vetëm për vllai që mos ishin larg. Ndodhi çfarë ndodhi, paktën jemi afër çunit.
A keni pasur kontakte me familjen tuaj gjatë asaj kohe? Në fillim po, pastaj gjërat u përkeqësuan. Kur ka qenë kontakti i fundit që keni pasur? Me mamin ka qenë, domethënë ka një muaj që kam folë, domethënë me mesazh, por së kështu me soja. Jam më mira në alkohol. Në bisedat e ralla me të ëmën, ka mësuar se femrat e familjes ndodhen në kampin famkeq prej 7 muajsh. Çfarë moshe kanë vëllezërit dhe motrat e tua që ndodhen në Siri? Vajza, domethënë Unesa, është 8 vjeç që pash në video, ndërsa më ka lindur edhe një motër atje, që është 4 vjeç, bën, domethënë në shkurt. Vllai është 19 vjeç, që ka ikur 11 vjeç, domethënë. Ju a jeni kontaktuar nga strukturat shtetërore për kthimin e tyre pas, a keni kërkuar ju në strukturat shtetërore ndihmë? Nuk, domethënë kam kërkuar normalisht, biles edhe kryeministri që ka bërë një në internet, mos ka bëj, platformë, por se nuk ose kam pas ndonjë përgjigje, domethënë. Kam bërë kërkesë lutje, po që nuk ose më kanë kthy diçka. Ruan me fanatizëm dokumentet e tyre të identifikimit. Ardhur njëri ti kërkoj këto dokumenta? Jo, asnjë. S'është interesuar njëri fare. E djegur nga malli dhe shqetësimi për familjen, lutja e Elvirës drejt shtetit është vetëm një. Ti kthejnë sa më shpejt. Paktën motrat, unë du gjithë familjen, por se motrat e mia shoh shoqet që janë në shkollë. I lutem shtetit ta bëj sa më shpejt, që shpejtoj procedurat. I them kryeministit, i lutem, kur gjithë po i largohen ata duan të vinë, i lutem shtetit që të bëj diçka për familjen time. Dhe unë kam parë ke videoja që keni transmetu, duket e qeshur edhe e gëzuar ashtu siç ka qenë. Të paktën i lutem vetëm ta shpejtoj procedurat. Të ndodhi çfarë të ndodhi, domethënë ata edhe për pjesën tjetër të burrave, i lutem shtetit. Ata në qoftë se kanë bërë diçka, domethënë ti në burg këtu, po jo atje, sepse ata kanë dalë, aty në atë kam kanë dalë me dëshirë dhe dëshira tyra të vinë në Shqipëri. Derisa të ketë pranë njerëzit e dashur, Elvira, sot nënë e 3 fëmijëve, mund t'i gëzohet vetëm fotografive. Këtu janë në kamp. Më kanë çuar foto. Kjo është ajo që... Kjo është e videos. Kjo është me vogël. Këtu është vllai në momentin domethënë që kanë ikur. Kjo është Esma. Thirrjes së saj i bashkohet edhe bashkëshorti, Rifati, aktualisht imami i xhamisë së Mzezit, një prej ish vatrave të nxehta të ekstremistëve para vitit 2015, por tashmë xhami nën jurisdiksionin e komunitetit musliman shqiptar. Të bëjt mundur riktimin e këtyre njerëzve sa më shpejt, si të janë njerëzit më viktim të gjithë asaj që ndodhi që ndodhi. Besoj se ato ka ardhur koha që të kthehen, të vinë në vendin e tyre. Me vëllain e Ali Balliut, gruaja e të cilit Rushdia bëri thirrje nga kampi për të kthyer, bisedoi kolegja Belinda Ruçaj. Janë nga Dragostunja e Librazhdit dhe Tahiri tregon se si vëllai iku në Siri për të takuar të birin i cili më pas mbeti i vrarë. Emrin Rushdia, Balliu. Nga jeni? Nga Librazhdi. Atëherë, çfarë mund na thoni për këtë? Po të na merrni, Allahu shpërblet, po të na morë, s'ka problem. Kaq them, inshallah na merri për këto se na thon rrim këto. Jo, s'kam kontakt fare, unë në burrë nuk e di fare se ka është. Si quhet burri juaj? Ali Balliu. Pleqi me ke bia jashtë po. Ali Balliu. Nga Dragostunja, Ali Brat. Kjo ishte dëshmia e Rushdies, dhënë për gazetarin Jul Kasapi nga kampi Al-Holit në Siri. Aty CNN ka udhëtuar drejt Dragostunjës në rrethin e Librazhdit, ku kanë banuar më parë dhe nga ku janë nisur drejt Siris, Rushdia me bashkëshortin Ali Balliun. Në Dragostunjë takuan vëllain e Aliut dhe kunatin e Rushdies. Ai tregoi për aty CNN si iku i vëllai për të takuar djalin në Siri dhe apelin që ka për institucionet për kthimin e tyre sa më parë në shtëpi. Ai ka qenë shumë dobët, me thonë realitetin. Ashtu dhe,
Por iki ati as nese morën vesh se edhe ai çunin e çoi në na thanë që ka vajt për studime. Iku çuni përpara atij. A kupton? Edhe ai vajti takoi çunin. Vjet nuk vajti as luftëtar, as nuk ka qenë i rrezikshëm. A kupton? Dhe shumë fetar nuk ka qenë. Po si u gjë nusja në atë kamp atje? Po sa ai ka qenë me gjithë burrin. Ju keni pas komunikime derisa ata kanë shkuar atje, pra për të vizituar djalin. Pastaj si jeni lidhur? Po, ne jo. Çuni me fëmijët kanë folur. Do të bëjmë vetëm shteti. Keni kërkuar ju ndihmë në shtet? Po, çunit i kam thënë, më ka thënë që unë kam kërkuar, kam bërë kontakt me tatë policisë, na kanë thënë që fjalë të mira, a kupton? I presim tashu dhe me cilë të komunikosh tani. Thirrje unë bëj inshallah një satë më parë të kthehen pranë fëmijëve të njerë në radhë parë. Edhe ne si vëllezër. Keq s'pa të bërë asnjë rob, pa të qenë rob punëtor në hallën e vet. Kryetaria e Komisionit Sigurisë Kombëtare, Ermonela Felaj, tha se shumë shqiptar të përfshirë në luftimet në Siri janë kthyer në heshtje me ndërhyrjen e shërbimit informativ shtetëror. Ndërkohë, Mimi Kodeli, kryetaria e Komisionit të Jashtëm, kërkon më shumë vëmendje nga shteti, duke përgëzuar dhe punën e gazetarëve të A2CNN për sensibilizimin publik. Sipas ish-ministres së Mbrojtjes, tejkalimi i burokracive dhe koordinimi mes institucioneve janë një sfidë më vete. Ne shkëputemi për pak publicitet dhe rikthehemi bashkë me tjera informacione. Të nderuar shikues, është momenti të rikthehemi zhvillimeve kryesore politike nga vendi. Erdiana Dvorani, si kryetari i Këshillit të Emrimeve në Drejtësi, ka vepruar si mafioz. Është kjo akuza e fortë e presidentit të Republikës, Ilir Meta, i cili kritikoi ashpër procesin e përzgjedhjes së anëtarëve të gjykatës kushtetuese. Presidenti dekretoi Marsida Xhaferllarin për vakancën e dytë që duhej të plotësonte. Meta shpërfilli procedurat me të cilat u shpall automatikisht fituese Arta Vorpsi si anëtare e gjykatës kushtetuese, duke refuzuar ta presë atë në betim. Këshilli i Emrimeve në Drejtësi hodhi po ashtu akuzat dhe pretendimet të cilat vijnë nga ana e presidentit. Diskutimin mbi këtë temë dhe jo vetëm do ta vijoj mëngjesin e sotëm me zotin Alfred Peza nga Partia Socialiste. Mirëmëngjes dhe mirë se vini. Zoti Peza, sistemi i drejtësisë ka qenë gjithmonë kulmi i debatit mes pavle politike, mbetet edhe sot e kësaj dite kur flasim për pikën më të nxehtë, atë të ngritjes ose ringritjes së një gjykate kushtetuese me një pamje të re. Tani, presidenti ju akuzon për shkelje procedurash. Të njëjtën gjë e bëni edhe ju nga ana tjetër, ndërkohë që gjykata kushtetuese vijon të jetë pezull e këtyre kapriçove që me sa duket janë për rregull politike. Janë të tilla apo të dyja palët po luftoni për procedurën realisht edhe për një sistem më cilësor drejtësie? Ajo çfarë po ndodh është për mbijetesën e presidentit në detyrë, i cili po bën gjithçka për të bllokuar ngritjen e gjykatës kushtetuese sipas parimeve të sistemit të ri të drejtësisë, për shkak se gjithë e dinë që parlamenti është në procedurë për shkarkimin e tij dhe vendimi përfundimtar do të merret pikërisht nga gjykata kushtetuese. Dhe për të parandaluar këtë gjë, presidenti i Republikës po bën çmos, siç ka bërë deri dje për të bllokuar bashkë me pjesën e leadershipit të opozitës së rrugës ngritjen e gjithë sistemit të ri të drejtësisë. Tani janë në pamundësi për ta bllokuar të gjithën në sulmin final për të bllokuar çdo mundin dhe në këtë rast mbetet vetëm gjykata kushtetuese. Zoti Peza, presidenti të një republike, cila do qoftë ajo, duke mbetur hierarkia më e lartë pavarësisht se ju shpesh e keni quajtur vetëm notarizues, a i intereson që shteti i tij të jetë pa gjykatë kushtetuese? Tani një president që ishte interesuar për ta çuar popullin e tij në luftë duke dekretuar zgjedhjet 30 qershorit, sigurisht që nuk besoj se do jetë interesuar për gjykatën kushtetuese, kur jo më larg se dje në konferencën e shtypit tha që nuk ka fare as kushtetut. Në fakt, motivacioni i presidentit për dekretimin ishte shmangja e një lufte të mundshme. Dhe një president që i jepte popullit vet zero shanse për të integruar në Bashkimin Evropian, sigurisht që nuk mund të presësh në gjë më të madhe se sa ka. Zoti Peza, a qëndrojnë argumentet e presidentit kur thotë se nuk është respektuar radha kronologjike e parashikuar me ligj dhe kushtetut për listimin e kandidatëve të cilët garojnë për këtë postë kaq të rëndësishëm, duke afektuar edhe emrat më poshtë, por edhe ripërtritjen e tyre që mbetet gjithashtu shumë e rëndësishme? Fsheja pas artificeve për të bllokuar një proces si ky nuk e shpëton dot as presidentin e Republikës dhe as kënd tjetër, të cilët në këtë luftë të pa precedent në historinë e 30 viteve të këtij shteti, të paktën pas rrëzimit të murit Berlinit,
janë tani përballë edhe Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Evropian, të cilët janë investuar aq shumë për ngritjen e sistemit të ri të drejtësisë dhe për arritjen e njerëz nga reformat më historike që ka ndërmarrë Shqipëria dekadat e fundit. Kështu që nuk e di, zoti i Rujt është guxim i tepërt të shkosh deri në besoj se ju jeni dakord se edhe Shtetet Bashkuara të Amerikës realisht kanë investuar për një shërbim drejtësie më cilësor, jo vetëm të jetë aty, por të jetë edhe më kualitativ kur të ofrojë shërbimet për qytetarët e vendit nesër. Sigurisht. Edhe në këto kushte presidenti thotë se nuk është reale përzgjedhja që mund bëhet mes kandidaturave me të njëjtën numër të reduktuar për të njëjtat vakanca. Presidenti mund të thotë shumë gjëra, por presidenti duhet lexojë përpara se të shkojë ke rreshti i parafundit, duhet lexojë rreshtin e parë, ku përzgjedhja fillon nga i pari i listës dhe nuk fillon nga i fundit. Kështu që nëse presidenti do ta lexojë jo mbrapsht librin e rregullave të këtij shteti, atëherë do ta kishte mësuar që ajo çfarë ka bërë është totalisht gabim. Pra ju mendoni se presidenti ka shmangur disa rreshta të rëndësishëm? Ka shmangur rreshta thelbësore. Po çfarë ishte lëvizja e kuvendit për të emëruar 2 kandidatura në vend se të emëronte një? A nuk ishte kjo një taktike pastër politike në këtë rast, në kontradikt me ato çfarë thot presidenti? Ishte në të drejtën e vet kushtetuese dhe ligjore parlamenti për të bërë atë procedurë që bëri dhe mos harrojmë që menjëherë mbasi parlamenti realizoi këtë procedurë të cilin presidenti e kritikon, Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian vetëm pak minuta më pas e përshëndetën fort, çfarë do të thotë që e gjithë procedura është në rregull dhe ai që s'është në rregull është ai që është tani përballë Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe Bashkimit Evropian. Megjithatë, në këtë moment decisiv ka pas ekspertë të çështjeve juridike dhe të drejtësisë të cilët kanë thënë se ndoshta edhe ky proces i ringritjes mund të jetë në një ngërç të ri dhe vetëm ndërhyrja në kushtetut mund ta rirregullonte atë. A besoni se është e nevojshme një gjë e tillë? Unë di një gjë që ajo çfarë do ndodhi me ngritjen e gjykatës së kushtetuese është rruga e vetme dhe e shpejtë për ringritjen e gjithë sistemit drejtësisë, sepse hallka e ngritjes së kësaj gjykate është një nga hallkat kyçe për rrugtimin e mëtejshëm të ngritjes së institucioneve të reja. Dhe jo Ilir Meta, po askush nuk ka më fuqi dhe mundësi që ta bllokojë këtë rrugtim. Kështu që të gjitha janë përpjekje dhe përpëlitje të fundit, të gjitha atyre që kanë bërë çmos në këto 2-3 vitet e fundit për ta bllokuar sistemin e drejtësisë, sepse ai u ka ikur nga thonjt dhe i tremben ndëshkimit të mundshëm nga institucionet e reja të drejtësisë. Zoti Peza, a mund të më garantoni se ringritja e gjykatës kushtetuese nuk do të jetë peng i uneve politike të palëve kësaj radhe dhe nuk do zvarritet edhe më tej, sepse shumë deadline e kemi dëgjuar dhe ja të kemi në një ngërç të ri që me sa duket kontribojnë të dyja palët. Kush jam unë që ta garantoj? Unë them... Jeni pjesë e mazhorancës qeverisë, se keni një lloj përgjegjësie para qytetarëve që të dëgjojnë. Garanti në një sistem demokratik dhe në një shtet të së drejtës dhe në një republikë si Shqipëria nuk është një individ. Janë institucionet, është kushtetuta, janë ligjet. Kur u flas për garanci, u flas për vullnetin e palës që përfaqësoni. Vullneti i palëkundër i mazhorancës është në të njëjtën linjë me vullnetin e Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe Bashkimit Evropian për ta ngritur një orë e më parë gjithë sistemin e ri të drejtësisë për ta bërë atë funksional në çdo hallk të tij, në çdo institucion të ri të këtij sistemi dhe shqiptarët të marrin drejtësinë e munguar në këto 30 vjet për një shtet të ri në kuptimin e institucioneve të drejtësisë, një shtet europian dhe një shtet i cili lë pas këto histori të së shkurës ku ishin politikanët ata që deri dje e komandonin sistemin drejtësisë, tani është vetëm ligji dhe kushtetuta. Në interes është që shqiptarët nesër të marrin të drejtën dhe drejtësinë e tyre me këto institucione të reja. Zoti Peza, me sa duket Partia Socialiste ka edhe prioritetet veta në këtë fundjavë, do të ketë zgjedhje brenda strukturave të Partisë Socialiste, si është parashikuar dhe apriten risi dhe ndryshime, apo do të jetë një tjetër sër zgjedhjesh formale brenda partive? Ditën e shtunë, Partia Socialiste është në procesin e votimit një antar një vot për zgjedhjen e delegatëve të Kongresit të fillim vitit të ardhshëm. Është një proces i cili është bërë edhe publik nëpërmjet takimeve të mëdha që janë zhvilluar edhe në Tiranë, edhe në Elbasan dhe kudo tjetër në Shqipëri, ku çdo kandidat për të qenë delegat në Kongresin e Partisë Socialiste do të zgjidhet me votim demokratik të fshehtë
dhe sipas parimit një antar një vot, të paktën mes dy kandidaturave. Dhe në këtë mënyrë ne përmbushim një nga detyrimet më të mëdha që kemi, jo vetëm për librin e rregullave të brendshme të partisë, por edhe për normat demokratike, duke dëshmuar edhe një herë tjetër që jemi partia jo vetëm më e madhe, por edhe më demokratike në vend. Në sekondat e fundit, besoj si ju keni ndjekur gratë dhe fëmijët shqiptarë që A2 nisolle nga kampi i Siris. Një koment të shkurtër për atë që do të duhet bënte qeveria dhe çfarë do të bëj. A ka një lloj sensibilizimi që vjen nga këto mesazhe që vinë me zë dhe figurë për hir të vërtetës? Rasti i Alvinit nxiti dhe riktheu në vëmendje edhe një herë dramën dhe tragjedinë e asaj çfarë është pjesa shqiptare që ka ndodhur dhe po ndodh në kampin e Sirisë së Veriut, në Alhor, por mbi të gjitha dua të garantoj një gjë që zyrtarisht shteti shqiptar, policia shqiptare dhe institucionet shqiptare kanë të dhëna të plota për të gjithë shqiptarët që ndodhen atje dhe është duke punuar që si Alvini që u rikthye në shtëpi, edhe gjithë shqiptarët e tjerë të mund të vinë një ditë të shpejtë pranë familjeve të tyre. Uroj, unë ju falenderoj që ishit sot këtu. Faleminderit ju. Ndërkohë, 3 kandidatët për prokuror të përgjithshëm u morën në intervistë nga Këshilli i Lartë i Prokurorisë. Ra në sy gjatë intervistimit kryeprokuroria aktuale, Arta Marku, e cila pranoi se nuk i kishte realizuar pritshmëritë për shkak të ecurisë së reformës në drejtësi dhe për shkak të kompetencave të kufizuara. E ndjerë në presionin politik dhe mediatik, prokuroria e përkohshme e përgjithshme Arta Marku thot se nuk do të arrinte të bënte asgjë më shumë në krye të detyrës. Përpara Këshillit të Lartë të Prokurorëve, ajo foli për takime me kryeministrin Rama kur opozita protestonte në rrugë. Pritshmëritë e publikut kanë qenë shumë të larta. Megjithatë, për shkak të kompetencave të kufizuara, unë jam e sigurt që këtu nuk kam arritur të realizoj pritshmëritë. Marku tha se në 2 vite ka punuar në një terren të vështirë, për shkak edhe të mungesës së hallkave në sistemin e drejtësisë, ndërsa pranoi se arrestimi i Agim Kajmakut dëshmon se ajo nuk ka varësi nga politika. Prokurori i Apelit Fatjona Memçaj ka pranuar se numri i madh i shkarkimeve nga vetingu do të sjellë probleme, ndërsa deklaroi se fakti që ajo kaloi me sukses këtë proces është dëshmi se nuk është pjesë e konjunkturave politike. Pra nuk ka pas shkelje ligjore, zoj. Ka pas interpretim të ligjit. Seancën e pyetjeve e ka mbyllur prokurori Olsean Çela me një platformë konkrete. Ai foli për rolin që do të ketë prokurori i përgjithshëm. Keni dëgjuar në një rast ku përveç ashpërsimit të dënimeve të ketë një politikë tjetër penale në Republikën e Shqipërisë? Çela zgjodhi një gjuhë diplomatike kur foli për forcat centrifugale, për të cilat dha këtë shpjegim. Forca centrifugale, për kë e keni fjalën dhe mendoni që forcat politike... Forcat centrifugale janë lidhen me prokurorët, nuk lidhen me politikën. Ditën e njëjtë pritet që Këshilli të bëjë publike listën me renditjen sipas pikëzimit të 3 kandidatëve konkurrent në këtë garë. Buxheti për vitin e ardhshëm e ka nisur me oponencë rrugtimin e tij në kuvend, veçanërisht nga ish-ministri i Financave Arben Ahmetaj. Ai kritikoi zgjedhjen e qeverisë për të ulur shpenzimet në kurrizë të investimeve publike, ndërsa i sugjeroi ministres Denaj të shkurtojë parashikimet për rritjen ekonomike. Nga Fieri, ku takua me përfaqësues të biznesit, kryetari i opozitës Lulzim Basha ka sulmuar kompaninë Air Albania. Kryopozitari ngriti pikpyetje mbi financat e saj, jo vetëm për aktivitetin si kompani ajrore, por edhe si kompania e cila fitoi tenderin për të mbajtur emrin e stadiumit kombëtar. Historike në Shtetet e Bashkuara, Kongresi zhvilloi dëgjesa publike në hetimin për shkarkimin e presidentit Trump. 2 dëshmitarët e parë u përqendruan kryesisht në telefonatën Trump-Zelenski, ndërsa përmendën edhe fushatën denigruese të drejtuara nga avokati i presidentit amerikan Donald Trump. Hapësira dhe për sportin, pas Taulan Gjakës, i cili u vetë përjashtua, trajneri e Direja vendosi të mos grumbulloj në skuadër as Ergjys Kaçën, duke krijuar idenë se në kombëtare ka nisur spastrimi i lojtarëve të pakënaqur. Në situatën e krijuar, Shqipëria është përgatitur në mënyrë tërësisht të izoluar para ndeshjes me Andorrën, ndërsa dilema ka edhe për formacionin, ku e vetmja gjë e sigurt është se ekipi do të vijojë të rreshtohet me skemën 3-5-2.
Ndërkohë ne kemi mbërritur në fund të kësaj hapësire informative. Unë ju falenderoj që na ndoqët, bashkëritakohemi në 13 deri atëherë qëndroni me A2 CNN. Unë jam Alba Lishani dhe ky është Ditari në A2 CNN. Për të parë të gjitha videot e Ditarit, klikoni subscribe.